pasi kemi marrë kështu të gjithë informacionin e nevojshëm nga vetë menaxherja e shitjeve të Alva Donës, tani është momenti që të njihemi me një tjetër resort, sikurse edhe vetë zonja Beza e përmendi, janë jo një, por tre resorte të cilat ndodhen nën emrin e Alva Dona Resorts. Dhe ne sot kemi vendosur që të ndalemi tek dy prej tyre. Në pjesën e parë u njohëm me Alva Dona World Palace dhe tani është momenti të njihemi me Alva Dona Beach Resort. Një tjetër resort fantastik brenda së një jetës familje, i cili pa diskutim që nuk bën kompromis në as edhe një çast me cilësinë apo shërbimin me pesë yje që i ofron secilit prej pushuesve. E veçantë këtë resort i pa diskutim që qëndron në zonën e akomodimit ku secili prej jush do të ketë të gjithë hapësirën e nevojshme për tu akomoduar dhe për të qenë komod në dhomat të cilat operojnë me panje nga kopshtet fantastike që Alva Dona Beach Resort ofron, por njëkohësisht edhe ato me pamje nga deti. Është në dorën tuaj pamja me të cilën dëshironi që të zgjoheni në mëngjes, mjaftojnë që të keni kontakt drejt për drejt me ndonjë nga agjentët e Vast Tour Operator në mënyrë që ata të përzgjedhin dhomën në të cilën ju dëshironi që të zgjoheni në mëngjes dhe të shpenzoni mbrëmjet tuaja natën vonë. Por një pjesë tjetër interesante që në fakt e diferencon Alva Dona Beach Resort nga rriti tjetër i resorteve është fakti i argëtimit, për shkak sepse në këtë resort është një fokus i veçantë tek argëtimi, duke i bërë pushimet tuaja edhe më fantastike dhe njëkohësisht duke krijuar edhe më shumë momente të paharrueshme. Janë një shumë lëshmëri shërbimesh dhe lojra të ndryshme që do të keni mundësinë që t'i shijoni përgjatë gjithë ditës. Kur e kam fjalën për lojra, sigurisht na shkon mendja tek voleybolli në plazh apo pingpongu apo basketbolli dhe pa diskutim që këto ofrohen. Por njëkohësisht do të keni mundësinë që të luani pingpong, njëkohësisht do të keni mundësinë që të shijoni fushat e tenisit për ata që janë të apasionuar pas këtij lloji sporti, apo të shijoni sportet ujore, të cilat vijnë të shërbyera jo vetëm në pjesën e zonës së plazhit privat, por edhe në zonën e pishinave. Sikurse e pam edhe më herët në LED, në këtë resort ka një pishinë olimpike për të gjithë ata që duan ta shohin notin si një stil jetese dhe me të drejtë duan ta aplikojnë edhe ta shijojnë përgjatë gjithë ditës, por edhe një shumë dëshmëri sportesh të tjera, të cilat nisin që në orët e para të mëngjesit me gjimnastikën në ujë, ku pa diskutim që do të keni një instruktor e cila do të vërë në lëvizje çdo muskul të trupit tuaj, apo ushtrime të ndryshme që do të keni mundësinë që të kryeni përgjatë gjithë ditës, në mënyrë që të ndjeheni jo vetëm energjik, por edhe të karikuar për në mbrëmje, pasi mbrëmja ofron surpriza të tjera, shfaqje të ndryshme me muzikë live, apo koncerte të ndryshme të cilat do të vijnë të ofruara nëpërmjet animatorëve që do të jenë mjaft interesante vetëm për të rriturit, por njëkohësisht edhe për të veshlit. Cirqe apo festa të cilat zgjasin deri në orët e para të mëngjesit do të jenë të gjitha në dispozicionin tuaj, mjaftojnë që ju të zgjidhni zonën në të cilën ndoni që të kaloni mbrëmjen tuaj dhe ata do të jenë atje për të shërbyer në mënyrën më perfekte të mundshme. E sigurisht pa harruar një fakt tepër të rëndësishëm që takon zonën së kulinarisë, ku nuk mund të lëm pa përmendur asnjë një çast kuzhinën otomane e cila është fantastike, e shërbyer jo vetëm nëpërmjet konceptit bufe në restorantin kryesor, por njëkohësisht edhe nëpërmjet tre restoranteve me menu a la carte, ku do të gjeni të shërbyer shijen aziatike, shijen italiane dhe ato franceze. Për të gjithë ata që duan të eksplorojnë me shijen e tyre, mjafton që të drejtohen në ndonjë prej këtyre resorteve dhe do të kenë mundësinë që të shijojnë kështu pjatat e përgatitura me mjaft kujdes, me elegancë, shumë të bukura për të parë, por edhe të jetë të shijshme për të shijuar. Një faktor tjetër mjaft interesant është sigurisht freskia që ofrohet tek Alva Dona Beach Resort, fal gjithë gjelbërimit që mund ta shohim edhe në LED pas meje, ku të gjitha pishat edhe pemët janë ndërtuar dhe janë mbjellë në fakt për të qenë në funksionin tuaj, për të sfiduar kështu temperaturat e larta të verës, jo vetëm fal pishinës që ka një ujë fantastik dhe të siguruar që mos ketë as edhe një lloj infeksioni apo mikrobi, në mënyrë që t'ju mbaj larg çdo shqetësimi që mund t'ju lind për sa kohë është një resort i cili ka një kapacitet me një numër të lartë personash, por sigurisht që të gjitha këto resorte, duke qenë se janë me 5 yje, ofrojnë jo vetëm cilësinë më të mirë, por njëkohësisht edhe shërbimin elitar me 5 yje. Ju ftoj të ndiqni insertin në vim për të marrë më shumë informacion sa i takon Alva Dona Beach Resort Comfort dhe do të kthehemi në studio për t'ju bërë me dije detajet teknike të ofertës. Alva Dona Beach Resort Comfort është një resort luksos i pozicionuar në zonën e Kemerit dhe ndodhet midis qytetit të lashtë të Sidës dhe të atrit Aspendos, duke ofruar për të gjithë pushuesit një eksperiencë unike pushimesh, jo vetëm brenda resortit, por edhe jashtë tij. Me një sipërfaqe prej 32 metër katror, secili prej jush do të gjejë të gjitha shërbimet e mundshme për një trajtim elitar me 5 yje. Me një arkitektur moderne dhe ja reduar me ngjyra neutrale dhe me mobilje druri, qetësia dhe komforti nuk do të diskutohen për as edhe një çast, duke u dhënë ndjesinë sikur ndodheni në shtëpi.
Të gjitha dhomat janë të pajisura me kushte bashkohore dhe disponojnë balkon privat për të shijuar kafet e mëngjesit apo mbrëmjet e vona. Për t'ju dhënë më shumë ngjyra pushimeve tuaja, ekzistojnë aktivitete të ndryshme sportive dhe lojra me ekipin e animatorëve profesional. Lojra të tilla si ping-pong, tenis, shigjet, bilardo, bowling, volej plazhi, mini golf janë të mundura të zhvillohen në ambientet e pafundme të Alva Donna Beach Resort Comfort. Gjithashtu, kjo është resorti i duhur për të relaksuar në një atmosferë qetësie absolute, në qendrën e spas ku do të gjeni një shumë dëshmëri trajtimesh për një jetes të shëndetshme. Fëmijët e lumtur, familjet e lumtura. Ky është parimi mbi të cilin Alves Kids Club është ideuar dhe është krijuar në mënyrë që mysafirët e vegjël të shijojnë çdo moment të tyre. Me një staf profesionistësh dhe animatorë që do t'i argëtojnë gjatë gjithë kohës, ky mini club do të shndërrohet në oazën e tyre të kënaqësisë së pafund. Një zonë tjetër që e diferencon këtë resort i takon pa diskutim shërbimit unik të dhënë nëpërmjet një eksperiencë të jetëshishme të kulinarisë. Me një restorant kryesor dhe tre të tjerë të cilët operojnë me menun à la carte, secili prej jush do të ketë një larmishmëri zgjedhjesh për të provuar dhe shije të ndryshme për të eksploruar. Dhe për të sfiduar temperaturat e nxehta të verës, do të keni mundësi të hidratoheni gjatë gjithë ditës dhe mbrëmjes me koktejle pa limit të shërbyera në 5 barët që Alva Donna posedon në ambientet e brendshme të saj apo ato në zonën e pishinas. Me kaq shumë për të ofruar dhe kaq shumë shërbime për të shijuar, pushimet tuaja të verës duket se do të rëmbehen nga Alva Donna Beach Resort. Jemi rikthyer këtu në studio tani për t'ju bërë me dije detajet teknike të ofertës. Do të keni mundësinë që të niseni jo në një datë, por në tre të tilla me charter direkt nga Tirana drejt Antalias në një fluturim komod për 1 orë 20 minutash. Kështu në datën 21 maj, 25 dhe 28 maj do të keni mundësinë që të shijoni një paketë ultra all inclusive tek Alva Donna Beach Resort me një çmim të reduktuar nga çmimi fillestar prej 883 euro për person në 695 euro për person. Në një paketë ultra all inclusive ku nuk do të keni nevojë të paguani asgjë ekstra përveç se çmimit fillestar. Por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme për rezervimet që kryen sot dhe nesër. Ndaj telefononi në 069 70 13 13 1 ose kontaktoni me çdo agjenci VAS member në mënyrë që ata të kujdesen deri në detaje sa i takon rezervimit të paketës tuaj dhe ju mos ju mbetet gjë tjetër veç se të shijoni pushimet tuaja ultra all inclusive dhe një resort me 5 hyje, sikurse Alva Donna Beach Resort ofron për të gjithë pushuesit e tij. Kështu kemi mbërritur në fund me ofertën për ditën e sotme. Besoj që keni mjaft alternativa se ku do të mund të zgjidhni për të kaluar pushimet tuaja, ndaj deri në pushimet e radhës ju uroj mirëpafshim.